Nga vendimi i fundit, në këto 4 muaj të fundit kuptuam që edhe institucioni që duhet të jetë me kredibilitetin më të lartë në vend, gjykata kushtetuese, është kap nga ky sistem kriminal i Hashim Thaçit dhe i klikës së tij. Si pasoj, kemi një kryetar të gjykatës kushtetuese i cili po merret me politik, po interpreton procedura atëherë kur thirret që të interpretoj kushtetuten. Kemi një vendim i cili ka atë shumë dualizma interpretus sa që vështirëson jo vetëm zgjedhjen e kryetarit të kuvendit nga shumica parlamentare e cila është dëshmu edhe në të kaluaren, por nëse shifet si i tillë dhe një anshëm, do të pamundsoj edhe zgjedhjen e nën kryetarit të kuvendit nga ona e komuniteteve, sepse njëjtë si kurse ne edhe ata u bashkuan si forcë politike, si parti politike pas zgjedhjeve. Të nderuar kolegë, ne sot jemi përball mbi 436.000 qytetarëve të Republikës së Kosovës, të cilët me 8 qeshor votuan kundër kësaj gjendje, kundër këtyre veprimeve dhe pro një perspektive e cila do të realizonte ëndrat e gjeneratave. Ata votuan për një fije shpresë e cila do të ofronte mundësi për ta dhe familjet e tyre. Liria nuk ka kuptim nëse ne nënshtrohemi ndaj diktatit. Qytetarët e Kosovës merituan lirin dhe kjo liri 15 vite pas lufte nuk guxon të jetë e pamjaftueshme për asnjërin.